Fillojmë në emrin të Atit, të Birit, të Shpirtit, të Shenjtë. Amen. Zoti i qoftë me ju. Unë po bekoj trupin e Zefit me ujë të bekum, të përkujtuar pagëzimin e tij sikurse veçën pali apostulli i Krishtit shkruan. Gjithë ne që pagëzuar me Krishtin Jezus, jemi pagëzuar në vdekjen e tij. Me vdekjen e tij e me ngjalljen e tij, jemi varros me të, jemi ngjall me të. Qofse ne bashku me të në përgjithësim të vdekjes, dhe të bashkohemi me të në përgjithësim të ringjalljes. Në ditën e pagëzimit, Zefi është veshur me Krishtin, ditën e ardhjes së Krishtit, qoftë veshur me lumturi. Je po Zot pushimin e pasosur, ëndri drita pa marume. Të lutemi, o hyuati gjithë përshtetshëm, feja na mëson se biri yt Jezu Krishti vdesë u ngjall. Baj po lutemi që në sajë të këtij misterit, shqiptori yt Zefi, i cili pushoi në Krishtin, të meritojë të ngjallet në për Krishtin që me ty jeton e mbretëron, në bashkim me Shpirtin Shajt hyj për gjithë shekujt shekujve. Amen. Ulë pak ne. Lexim i librit të dijes. Shpirtnat e drejtëve janë dorë të hyut, dhe ata nuk i prek kur farvujtje. Syve të patën zonëve u duket se po vdesin, dhe kalimi i tyre nga kjo botë fatkesi. Ndarja e tyre prej nesh si asgjësim, e ata janë paqë. Edhe pse në sytë të njerëzve u duk se që ndeshkuar, shpes në kanë në pavdekësi. Për një vujtje të lehtë do të marrin shpërblimet e mëdha, sepse hyri vunin e provë dhe e pa që janë të denjë për te. Por si ari në furris provoj dhe i pranoj por si fli djegje, prandaj në kohën e pasisë së tij do të shndrisin, do të xixillojnë por si shkëndia në kallamisht. Do t'i gjykojnë kombet dhe do të sëndojnë mbi popull. Zoti do të mbretërojë gjithmonë mbi ta.
Ata që e vënë shpresën në te do ta kuptojnë të vërtetën. Besnikët do ta kenë dashurinë e tij, sepse të zgjedhurit e tij gëzojnë hir e mëshirë. Kjo fjala e Zotit. Kthesa e psalmit, te ti o Zot po e lartësoj shpirtin tim. Te ti o Zot po lartësoj shpirtin tim. Te bie në men o Zot butësia jote dhe dashuria jote e amshuar. Te bie në men për mua si mas dashurisë sate, për hir të mirësisë sate o Zot. Te ti o Zot po lartësoj shpirtin tim. Dëboj prej meje vështirësitë e zemrës ime, me shpëto prej vujtjeve të mia, shihe përvojtimin tim dhe mundimin, e mi fal gjitha fajet e mia. Te ti o Zot po lartësoj shpirtin tim. Ruaje shpirtin tim dhe më shpëto. Nuk do të turprohem, jam dorë tane. Let me dal Zot pa fajtësia dhe drejtësia, sepse në ty shpresoj o Zot. Te ti o Zot po lartësoj shpirtin tim. Eja një të bekuarit e atit tim, thët Zoti, merren pronë mbretërinë që u bo gati për ju qysh prej fillimit botës. Alleluia, alleluia, alleluia. Zoti i qoftë me ju. Leximi unë gjithir qajtë si pas shëngjonit, lëmëtëri qoftë ty o Zot. Por pra Jezusi arriti mori vesh se ai ishte varrosur para 4 ditësh, Betania ishte afër Jeruzalemit diku rreth 15 stadie. Shumë judej kishin ardhur te Marta Maria për të i ngushëlluar për vllain e tyre. Kur Marta mori vesh se po vinte Jezusi, i doli para, kurse Maria nej në shtëpi. Athe Marta i tha Jezusit, Zotrit kishe kënë këtu, vllau im nuk do të kishte vdekur, por edhe tani e di se çka do të lypish prej hyut, hyu do ta jap. Do të ngjallet vllau yt, i tha Jezusi. E di se do të ngjallet, i përgjigji Marta, në ringjallje ditën e fundit. Jezusi u përgjigji, unë jam ringjallja dhe jeta. Kush beson mua, edhe nëse vdes do të jetoj. Edhe kush jeton e beson mua, nuk do të vdes askurr. A beson ti këtë? Marta i përgjigji, po Zotri, unë besoj se ti je Mesia, biri i hyut, ai që duhet të vijë në botë. Fjala e Zotit, lavdi qoftë ju o Krisht. Fjalë të ngjillë këshilojmë mëkatet tona. Emrat e gjithë personëve që kontribojnë kishës në vend kunorës për shpirtin e Zefit, do të lexojmë marimin e Meshës. I just want to welcome all our American friends, friends of the family that came here today. We just want to welcome you and thank you for being here. Your prayers and your presence bring a lot of consolation and strength to the family. And God bless you. Sparet në emrin tim si edhe këshillit kishës edhe krejt familjes tonë zë Shkodrës, familjes u shprehim për dhëmtimet tona, Zefi pas dritë, Krishti e pas parrinz, ju Zoti u dhasht forcë. Të raste për na bashkojnë pak për steprit shpesh, edhe banë dhe si klishe edhe kjo shprehje, por vërtetën del nga zemra. Edhe të kemi humje 3 e ma 3 për ditë. Nuk është vetëm prej Covid, por është edhe prej gjanëve tjera, komplikimeve tjera. Është një gjanë pa evitueshme, por një gjanë pa dëshirueshme njëjtën kohë. Vdekja është sikur se e dim një prej atyre mistereve që kërkush zin me e spjegu, por çdo njëri prej nesh megjithëse nuk e din se çka është vdekja, por e dim se çka bën vdekja, çka shkakton vdekja, sidomos në gjallë, sidomos në prind. E gjithmonë edhe ajo dëshira është gjithë sikur se edhe fjala vetë është prind, ata që prind përpara. Por ka herë janë ta planet e Zotit që na nuk i dim,
që duhet për me pranu, kur shkon në ladi para prindit, është një mjerim I dëfisht. Por me gjithate, na si kur se të krishten, na kur bashkohemi në rastet të tilla, nuk bashkohemi vetëm për mërzi e për përklim, por bashkohemi për fej e për besim në Zotin. Gjithë se cili I krishten beson në fjalë të Krishtit, ai që ka fjalë të jetës pasosën, ai që është jeta, ai që është ringjallja, ai që në për të cilin çdo gjë është krijuar që është në fillimin e botës. E sikur se ai që nëpërmjet tij janë krijuar çdo gjë, ashtu edhe nëpërmjet tij çdo njeri që besonte do të ringjallet dhe do të jetojë në atë vend që ai ka përgatitur për çdo njërin prej nesh. Sikur se I siguron edhe apostujt thot, po shkoj përpara me përgatit një vend që ku ja mund të jeni edhe ju. Çka është e vend? Është Parrinzi. Parrinzi nuk është vetëm sa një vend imagjinum, por që me ka hir njerëzit mendojnë sa vetëm menën e tyre, por it's a place, është vend që Zoti e ka përgatitur. E sikur se nas kemi ditë për këtë vend që jetojmë na sot, para se kemi lind, por edhe me pa ardhur dikush, edhe me na pa treguar, me pa kanë një gjë mundën, para se kemi lind se kemi përjetuar në këtë tokë dhe kemi përpas kush ka me kanë prindtanë, kush ka me kanë vllazët e motrat tona, gjithë ato. Ta përmenja se na do të ishim ma tepër dyshimt, edhe është një gjallë që po, nice, edhe kur gjallë nuk do t'ishte mujtëm që me amush menën dikuj. Por për arsye se nuk është një gjallë që na kishim mujt për me edit, me sa mundëna na prej vetës tonë me edit për jetën tjetër, por dikush që ka ardhur prej asaj jete, prej jetës tjetër, në këtë jetë, është bishnu, është bo njeri për ne, ai na siguron, e dikush din me fjalë tjera për jetën tjetër. Për atë edhe I siguron Martës e Marijes, I thot se vllau juaj, Lazari, me gjithë se ka vdek, po në synet të njerëzve, por për Zotin ai nuk ka vdek, sa ai vetëm vazhdon jeta ati në një jetë tjetër. Është pothuajse para disa dekadave, gjithë na që kemi ardhur prej vendeve të vendlindjes, atje në Shqipni, atje në tokat e okupume Shqipni, sa në vende tjera. Pa marrë parasysh, kur kemi ardhur këto, është ka një vend I ri, por edhe përpara se kemi ardhur këto, na kemi njoftë Amerikën vetëm si emën, por që mi e ditë se çka është ky vend, asnjë prej nesh se kemi ditë, sidomos në fillim. Por kur kemi ardhur këtu, atëherë edhe kur kanë ardhur edhe të tjerët, atëherë kemi bën edhe më të sigurt sa gëzima kanë kur jemi bashku si familje me anëtar të tjerë që nuk kanë mujt më ardhur në shtat njëjtën kohë me ne, e që kanë ardhur më vonë, sa gëzimi madh kanë ai bashkimi familjar. Ashtu sikur se jemi bashku këto, në këtë botë, edhe në këtë vend, ashtu edhe Zoti na siguron se sikur se na ka bën këto bashk, ashtu edhe kemi u bashku edhe në jetën tjetër, atë vend që ai e ka përgatit për ne. Është në pali thot një vend thot se ai vend Parrinzi është një gjë e mrekullueshme, si syni se ka pa, veshi se ka një, as menja njeriu të zemra njeriu s'mundet kur për me një, as me kuptu, as me imagjinu çfarë bukurie Zoti ka përgatit për të gjithë ata që besojnë në te. Është të gjitha këto Krishti edhe I ka vërtetu për ne. Ai masi është varrosë dhe mas 3 ditëve, me herë që ka vdekën në kryq, varrosë mas 3 ditëve është ngjallë prej së vdekurit, edhe ka ne 40 ditë në tokë, para se është njëtë në qiell, edhe që na siguron se prej atje që ka ardhur në tokë për me na prune këtë siguri, edhe këtë gëzim për jetën tjetër. Fjalë tjera, na nuk jemi kriju për këtë jetë, jemi kriju për jetën amshume. Vdekja nuk është një gjë që e ka kriju Zoti, atë Zoti me harru kurrë, por është një gjë që ka hyrë në botë në prej smirës djallit, kur Adami e Eva kanë ra në dominimin e mëkatit, e me atë mëkat ka hyrë edhe vdekja në botë. Arsye edhe që trupin ton vdesin,
se do të më kthy prej nga janë nxjerr. Se krejt jetën tona ushqehemi prej tokës, atë vjen një kohë që na trupi jonë e ushqen tokën. Dhe thonë që është një cycle, si thojnë ta. Por e dim se sikur se Zoti na ka kriju prej asgjajet, edhe kur trupin ton disintegrohen në dhej, sikur se na ka kriju të parën herë prej asgjajet, ashtu na e rindërton, e rikrijon trupin ton e ban të lumnushëm e të ngjashëm me trupin e tij që është në lumni. Pra ne të gjitha këto mirësi që Krishti i ka fitu për ne, janë të momente që duhet për me kujtu, edhe duhet që me faneru Zotin për atë feje, për atë besim. E feja nuk ka kur gjë tjetër veç kontakti me këtë prani të Zotit. E ku është ajo prania e Zotit? Në çdo njërin prej nesh. E kënë men, e kënë zemër. E pranej, kur bashkohemi në rastet e tilla, na të përmenja se e njim piklimin e mërzin e humjen e gjitha ta kush ma tepër se familja e pikërisht prindja e tij. Por me gjithate edhe të regohat edhe petku i zi që na shqiptarët edhe e veshëm, të regon atë mërzin e piklimin, të regon se sa e keqe e mrapsht është vdekja. Por sikur se shihni edhe ju vetë, arkivoli mlohet me petkun e bardhë, edhe Mesha kremtohet me petkun e bardhë, që është petku i pagëzimit, petku i shëlbimit. E sikur se ka hyrë në jetën e Krishtit nëpërmjet sakramentit pagëzimit, ashtu edhe mas vdekjes së tij ai hyn në jetën e amshuar të Krishtit. I tham gjitha këto për arsye se Zefi megjithse po thuaj një moshë të re, që ashtu nda prej nesh, jeta ati ka qenë e shkurt, por njeri i mirë, njeri i Zotit, njeri që gjithmonë munu për me zbatu ligjin e të nartit Zotit, me jetu ashtu me nëshpërnie, me përpjeknie, me dashni familjare, të i respektu të gjithë, të hirtë familjes ti. Kujtimet e tia janë ata që të regojnë sikur se me pa jetu kë 100 vjetë. Janë aq shumëta, e jam i sigur se janë edhe të gjalla, e janë të paharrueshme në menet e në zemrat e gjithë familjarëve e pikërisht të prindve. E sot sikur se ai i ka nej besnik Krishtit në jetën e tij, a munu për me jetu jetën e tij ashtu me densie, me fe të plot, ashtu ai lumi t'ja kënë përgatitur vend që gëzoj lumnin e Parizit. Krishti e pas Parizit, Zoti ju dhasht forcë. Të lutëm e fe gjallë hyu të atë gjithë pushtetshëm i cili ngjallën nga të vdekurit Krishtin birin e vetë për shëlbimin e gjallëve të vdekurve. Të lutëm e të thonë së bashkut, dëgjoj o Zot lutjen tonë. Për Zefin e vdekur, i cilin sajet pagëzimit fitoj një ditë jetën farën e jetës pasosur, që ta bashkoj për gjithmonë me shenjtër, ti lutemi Zotit. Dëgjoj o Zot lutjen tonë. Për Zefin e vdekur që ushqeve me korpin e Krishtit dhe bukën e jetës së amshueshme, që ta ngjall në ditën e fundit, ti lutemi Zotit. Dëgjoj o Zot lutjen tonë. Për shpirtnat e vllazëve kushëve bamirësave tanë, që të jap shpërblimin e veprave të mira, ti lutemi Zotit. Dëgjoj o Zot lutjen tonë. Për gjithë ata që pushuan me shpresë të ngjalljes, që ti pranoj mirësisht në dritën e fytyrës së vet, ti lutemi Zotit. Dëgjoj o Zot lutjen tonë. Për vllazërit e motrat tona, këtu të bashkuar me fe me përkushti, që të na bashkoj edhe në mërëtrinë e vet të lavdishme, ti lutemi Zotit. Dëgjoj o Zot lutjen tonë. Po të lutemi o Zot që uratet tona të përvojta të nxjerrin nim shpirtrave të shqiptarëve dhe shqiptarëve të tua. Pastroj për gjitha mëkateve dhe bëj pjesëtar të shpërblimit tënd. Në për Krishtin Zotin ton. Amen. Ulë për ne.
Lut në vllazën e motrë që flia ime dhe juja të dalë pëlqyeshme para hyut të atë gjithë pushtetshëm. Zoti e pranon flinë prej durve tua, aja dalë për lavë dhe lëmtëri të emrit të ti, si dhe për dobi tonë të marë kishës ti të shajt. Po ta kushtojmë o Zot këtë fli për shpëtimin e shqiptorit të në Zefit, po i lutëm i misi sate, pasi a i besoj se biri jëtë është shëlbusi i botës, bajtë gjajnë të gjykatësin e mshirëshëm, a jeton e mbretron në shekuj të shekujve. Amen. Zoti i qoftë me ju, të lartësojmë zemrat, fanerojmë Zotin hyun tonë. Për një men është punë e denjë dhe e drejtë, është detyre jonë dhe burim shpëtimit. Fanerojmë gjithë punë e gjithë konë ty, o Zot, të aty shajt hyj gjithë pushtetshëm dhe jamshuar, sepse me mkatët tona kemi merituar vdekjen, po në sajt mirësi atë dhe me hirin tanë ne të shëlbuar në sajt e fitores e Krishtit, përsëri jemi të thirrur në jetë bashkë me te. Dhe prandaj me fuqit qëdhore, gjithherët kremtojmë i tokë, duke kënduar madhrisë atë pa pushim. Please kneel. Me të vërtet je shenjtë o Zot dhe burim i çdo shenjtëri e ty, pra po lutemi shenjtroj këtë dhurata me hirin e shpirtit tënd që të bën për ne korpi e gjaku i Zotit ton Jezu Krishtit. Ai kur vullnetarisht po pranon të mundimet, mori bukën të faneroj e theu, u dha nxënësve të vet dhe tha, merrni e hani të gjithë prej këtij. Ky është korpi im që do të flijohet për ju. Po ashtu pasi u krye darka, mori edhe kelkun, përsëri të falënderoj, u dha nxënësve të vet dhe tha, merrni e pini të gjithë prej këtij. Ky është kelku i gjakut tim, i beslidhjes së re dhe të amshuar, që do të derdhet për ju e për shumë njerëz për falje të mëkateve. Bëni këtë në përkujtimin tim. Misteri i fes. Umtojnë të kjetën e Zot, shpalim gjalljen tënde, dhe presim ardhjen tënde me lumturi. Prandaj o Zot, duke përkujtuar vdekjen e ngjalljen e birit tënd, po ta kushtojmë bukën e jetës dhe kelkun e shpëtimit, e po të falenderojmë që na lejove të qëndrojmë para teje të çebejmë ty. Po të lutemi me përvojtëri që shpirti i shajt na bashkojë në një trup të vetëm, të gjithë ne që po marrim pjesë në korpin e në gjakun e Krishtit. Le të bjerë mend o Zot për kishën tënde të shpërndarë në katër anë të botës, për sosën e dashuri bashkë me papën ton Franceskun, me i peshkvin ton Timoteun dhe me gjithë klerin tënd. Le të bjerë mend edhe për vllain ton Zefin që sot e ke thirrë nga kjo jetë të këtij, dhe sikur se me pagzim e ke bashkuar me birin tënd në vdekje, po ashtu bashkoje me te edhe në ngjalljen e tij.
Let bjene mendele për vlezërit tana, motra tona, cilët e cilat pushuan me shpresë të ngjadjes, edhe për të gjithë ata që vdiqën mëshirën tënde, pranoj edhe ata në dritën e fytyrës sate. Po të lutemi, ki mëshirë edhe për ne të gjithë, që të bëhemi pjesëtar në jetën e pasosur me Marinë Virgjë Hylince, me Shën Jozefin fatin e saj, me shenjtit apostël, me të gjithë shenjtit që gjithëherë të pëlqyen që të madhrojmë dhe të lëvdojmë në për Jezu Krishtin, birin tënd. Në për Krishtin e me Krishtin dhe në Krishtin, ty o aty gjithë pushtetshëm, në bashkim me shpirtin shejt, të qofsh do nere lavdi, për të gjithë shekuj të shekujve. Të nxitër nga urdhri shëlbuesi dhe si pas mësimit të ti hinart marrëm guxim të themi atin që e në qiell, shet nuk joft emniet, art mretnia jote, u baf vullnesa jote, si në qiell ashtu dhe bukën tonë të përdiqme ep na neve sot, e njënaj ne fajt e mëkatet tona, si njëm na fajtor tanë, e mos na lën me ranër të keq, po largona prej gjithë keq. Në lira për lutemi o Zot për gjithë të këqijeve dhe për mirësinë tënde na jep paqen ditët tona. E në sajt mëshirës sate do të lirami për gjithmonë prej mëkatit e do të jemi të sigurt për çdo tërbullimi, duke pritur shpresën e lume, ardhin e shëlbuesit ton, Jezu Krishtit. Ti o Zot je mret, ti je gjithë pushtetshëm, ti je lumturnamshëm. O Zot Jezu Krishti, u ke thënë apostujve të tu, po e lë paqen, po e jap paqen time. Mos i shiko mëkatet tona për fejnë e kishës sate, jepi asaj si pas vullnetit tanë paqë dhe bashkim, ti që jeton e mbretëron në shekuj të shekujve. Paqja e Zotit qoftë për herë me ju. From the distance you share a sign of peace with one another. Pra, prej startë jep një shenjë paqe njëri tjetrit. Please kneel, all and enjoy. Se Krishti qingji hyo që ai që shlyen mëkatet e botës, lëm ata që në thirrën gostinë e ti. O Zot, unë nuk jam ide që të hesh pëllazin tim, për thuje vetëm një fjalë, shpirti im do të shërohet.
Për Krisht. Amen. Për Krisht. Body of Christ. Now I'm going to read all the names of the people who donated to the church in place of the flowers for the repose of the soul of Zef. Ata shpëlezoj emrat e gjithë personave që kanë kontribu kishës në vend konorës për shpirtin e Zefit. Familja Preka Lekaj me familje $1,000. Praktoma Lekaj me familje $2,000. Familja e Gjesnikos Nikaq, familja e Det Gjetës Nikqi,
Marash Leku Junčaj me familje 300. Nash Marko Junčaj 100. Fran Krasnici me familje 200. Nikol Zjetja Ceranaj. Dad Pranči Ceranaj 200. Lesh Nua Dušku. Nikola Rudaj. Danny Nikac. Mark Toma Lekaj. Nikol Leshi Vuksanaj. Familia Preltoms Alijaj 200. Mark Zjeto Nikči. Familia Ededbogs Leshaj. Lulaš Zefi Junčaj 100. Anton Peri Nikac. Tom Zef Lekaj. Noa Rok Lekočaj me familje. Noa Leshi Vuksanaj 100. E Zoti është përbleft të gjithë. Zefi pasdërit Krishti e pas parizë e Zoti u dasht forcë. I think somebody from the family wants to say a few words, so please come up. Family and friends, it is with heavy hearts that we are gathered here today to pay our respects and say our final goodbyes to my brother, Zef Preka Lekaj. A loving father, adoring son, amazing brother, and proud uncle. His generosity knew no bounds, and for those fortunate enough to have known him, know he gave unconditionally. Zef was born in 1976 in Plav, Montenegro, to parents Preka and Maria. He was the fourth of 5 children. At the age of 2, he traveled to America with his parents and 3 older siblings. After a couple of years in the Bronx, moved to New Jersey, grew up in Maywood and Rochelle Park, and graduated Hackensack High School. My brother was not afraid of change or challenges and was always looking to better himself. During his life, he had many different careers: deli clerk as a teenager, membership director at a health club, bartender, tennis club director and owner, real estate broker, to name just a few. Wherever he went, he always left an endearing impression on those around him. Growing up, he was the toughest among us. Although small in stature, he had tremendous determination, courage, and strength. He believed he was the protector of his family, looking out for us no matter where we went, even me, his big brother. We knew we could count on him in any situation to be there for us. As a devoted son, he lived to care for his parents. He made sure they wanted for nothing, attending to all their needs, whether they wanted him to or not. Zef has 4 nieces and 4 nephews. He loved each of them as his own. He never missed a birthday, a baptism, or any event in their young little lives. Always ready to babysit at a moment's notice. He loved to take them out, trips to the zoo, the park, the nail salon, or the shopping mall. But the happiest day of his life was when his daughter, Isabella Giselle, was born in October of 2017. How proud he was when he held her. Looking at her in his arms, he would get lost in her eyes. He wanted her to have all the things in life that she could ever want. There are so many stories I want to share about my brother.
I'm sure everyone here has a moment or memory of him that will live in your hearts. A night out of fun, an unexpected gesture, a heartfelt gift, a chance encounter, a road trip, or a vacation. I look forward to exchanging stories with you one day when we gather to think of him. We'll say, remember when Zef did this or that. Last year, Zef suffered a stroke that almost took him. He fought for 4 months in the hospital during COVID to come home to us. He continued to fight and work hard to get himself back to normal, only to succumb to a heart attack which finally took his life on September 20th, 2021. I sought my soul, but my soul I could not see. I sought my God, but my God eluded me. I sought my brother, and I found all three. I've been writing this eulogy all week, and every word that I choose, every sentence that comes into my mind, no matter how sincere, seems insufficient to describe how big and how full of life Zef was, and how much he means to all of us. Since you are here with us today to say goodbye to him and celebrate his life, hopefully you know. Is that why this is so devastating? Because he was too young and too full of life to possibly be gone from this world. Zef was larger than life. Last Tuesday, September 21st, 2021, as the mailman was driving by our house, I was struck thinking of the letters that could be on their way to Zef that he would never receive. People don't really write letters anymore, but who might be texting or emailing him, not knowing that he was gone? My daughters have pointed out some of the beauty they see in the world and commented how Aji will never get to see it. The truth is, he probably wouldn't have seen that butterfly, or the flower, or the bush that's starting to turn colors for autumn. But now we know for sure that he will not. But the world keeps turning, the flower will wilt, the leaves will dry, snow will fall, new life will bloom in the spring. The kids will grow faster than we can believe. And Zef won't be here to see it. Zef was always moving forward, always searching for more. He was motivated, and he was an exceptionally hard worker. He would never let an opportunity pass him by. If he failed, he didn't dwell on it. He took that lesson and doubled down. He never stopped hustling. When Midash and I started a lighting business several years ago, Zef joined in despite knowing nothing about lighting, and he decided to be our lead salesman. He brought in our cousin Magnus as well to be our director of marketing, because Zef didn't ever want to succeed alone. He wanted to bring everyone along with him so that we could all succeed together. Zef is so much more than my husband's brother. They were best friends. Zef was Midash's best man. He chose Midash to be Bella's godfather. When we were dating, the two bachelor brothers shared an apartment that was never clean, but always fun. I didn't grow up with brothers, but Zef certainly made himself my brother too. We fought a ton, as a brother and a sister might. He could get me so fired up about the smallest things, and he loved to do it. But we never disagreed when it came to taking care of our family. We both knew that we would always do anything for this family, especially all of the kids, in whatever they needed. When Teresa was a baby and Dylan was a toddler, Midash was away on a business trip during a blizzard.
The kids were too young for me to leave them inside while I went out to shovel, and the weather was too dangerous for me to bring them. Without being asked, Zef showed up and shoveled out our walkway, our sidewalk, and our whole driveway. The kids were watching him out the window, so he stopped working to dance and throw snowballs at them. He always loved making the kids happy, and they loved every second that they spent with their Udgie. When Dylan heard about Zef's passing, he asked, "Why did he have to go so soon?" And it broke me, because that's what I wanted to know too. Zef was supposed to grow old with us. I looked forward to seeing Mirash, Toma, and Zef, 3 brothers as old men, arguing loudly about nothing at all, as they sat together laughing and enjoying a cup of coffee in one another's company. There are a lot of people who can claim Zef as their best friend. Many of them were born his family, his siblings, his cousins, his nieces, and many more were chosen by him throughout the years. He spread such an enormous love in his own Zef way. To know him is to love him, and also never quite understand him. He was truly one of a kind. He only ever went his own way. He would not conform to what anyone else wanted. He loved all of the traditions and customs of his family and the Albanian culture, and he also loved rebelling against those customs every chance he got. Somewhere in the middle, between tradition and rebellion, between history and progress, is the unique magic of Zef. Just about 4 years ago, Zef's hustler bachelor life was shaken up by a beautiful little girl named Isabella Giselle Lekaj. He was so excited to be a dad. He added 3 Z's to the spelling of her name so that she was always stamped with his letter. He cared for her as he had never cared for anyone else. He doted on her, and he wanted her to have every single thing that he could possibly provide. I'm certain that it was of her that he thought when he took his last breath. She has his smile, she has his sass, and she has his love of dancing. She is his legacy, and he lives on in this world through her. As my nephew, Nik Lekaj, said to his father, George, Zef will live forever if we continue to talk about him and remember him. So please, tell all of your stories. We want to hear all of them. Help us to keep him alive in as many hearts as we can. Eternal rest grant to him, O Lord, and may perpetual light shine upon him. And may the perpetual light always shine at just the right angle so it gets your good side. Rest easy, my brother. I love you. On behalf of my parents, Preka and Maria, my sisters Diela and Hana, my little brother Mirash, and myself, I want to thank everyone for all of their sympathy and support. Your kindness and prayers are greatly appreciated. Thank you to Father Peter and Our Lady of Shkodra Church. Thank you to all of those who have called from around the world for their tender words of comfort. Those who called from Montenegro, Kosovo, Croatia, Sweden, Norway, Switzerland, Germany, England, Italy, Iceland, Colombia, and Michigan. Thank you to everyone who traveled from far away to be here with us, especially those from Michigan, California, Texas. We also want to thank all those who sent flowers of condolence. Your flowers brought light into a very difficult time. We hope to return your kindness in happier times. God bless you. Christi e Pasten Paris. Drita më shumë e nrita ta o Zot me shajtin tonë më shumë sepse ti je i mirë. Jep o Zot pushimin e pasosur, e unri drita pa maruar, me shajtin tonë më shumë sepse ti je i mirë. Të lutemi
O Zot, hyr në sakramentin e korpit të vet birit, na dhuroj ushqimin për shtektim të këtij. Faqe në për të vllahun Zefit të arrijë në tryezën amshueshme të Krishtit, që jeton e mbretëron në shekuj të shekujve. Amen. Lazën e motra, jemi bashkuar si fetar për të varros trupin e vllaut ton, me shpresë së gjatë lutemi hyjt për të cilin gjithçka jeton, që trupin e tij të cilin po varrosim ta ngjall në pashkatrueshmërinë e shajtërve, dhe shpirtin e tij ta bashkoj me shajtën dhe me të zgjedhur. Hyj pas për të mëshirë në ditën e gjyqit, që është përblyer prej vdekjes, i çliruar nga mëkati, i pajtuar me atin dhe mbajtur me supët e bariut të mirë, të meritoj të numërohet në përcjellës të mbretit të mshuar, për gëzu gazmendin e përjetshëm dhe fatin e shajtërve. Në duart tua o Ati mëshirshëm, po porosisim shpirtin e vllaut tonë Zefit, me ngulësi shpresojmë se ky dhe të gjithë ata që vdesin në Krishtin do të ngjallen bashkë me Krishtin në ditën e fundit. Epja o Zot pushimin e pasosur. Po shoft në paqë.
Shpirti I Zefit dhe shpirtin e gjithë besimtarëve të vdekur në sajt mëshirës nartë të Zot përshoshin paq në emrin të Atit të të Birit e të Shpirtit Shejt. Amen.